Gjilani, në Kosovë. Galip Hajrullahu. Pra ishim miq të mirë, dhe ai fliste aq mirë anglisht-slovenisht, sa nuk më shkonte ndërmend të mësoja shqip. Pastaj kur erdha në Maqedoni, thash tani e ka mundsinë, do filloj të mësoj shqip për t'i bërë respekt atij. Albanian to pay respect to him. He taught me 1 2 3 4 5 6 then ku po shkon në qytat entë un mësoj me shqip. So I know this phrase. Kështu që un i di këto fraza që nga vitet 76-79. Pra kjo është le të themi përgjigja ime për pyetjen tuaj. Edhe do të thoja gjithashtu se është mirë që ne nuk kemi vetëm diplomat, por një lloj pikpamje kozmopolitane për botën. Jo vetëm për të ardhur vërdall si turist, por për të plotësuar këtë, për të menduar, për të marrë disa mësime nga kjo. Dhe profesioni diplomati të ofron mundësi për një vështrim të tillë mbi jetën. Po punoni për ndonjë libër tani, për ndonjë projekt të ri? Po, sigurisht. Është trillim apo është diplomaci? Janë të dyja. Janë të gjitha, po shkruaj disa monografi për diplomacinë rreth diplomacisë slovene. Pastaj disa tema për diplomacinë në Angli që më pëlqejnë. Prandaj që shkruaj poezi gjatë gjithë kohës. Unë jam duke u përgatitur. Vitin e kaluar botova një libër me tregime të shkurtura. Diplomatët me rrobat e reja. Shpresoj që nuk do të zbuloj ndonjë sekret. Firmosa disa ditë më parë një kontratë me Onufrin. Ata do ta publikojnë në Shqipëri dhe unë jam shumë mirënjohës. Jam shumë i nderuar për këtë. Sapo dorëzova librin e dytë me tregime të shkurtra për procesin. Unë jam duke përfunduar librin e tretë dhe kështu vazhdon gjatë gjithë kohës, është jeta ime. Dhe kur jam larg një ose dy javë dhe nuk shkruaj asgjë, thjesht më mungon kjo. Ndjej se thjesht do të lë gjithçka pas dhe do të filloj të shkruaj. Atëherë ne raki nuk kemi, po ta mbyllim gëzuar si me raki. U pëlqen rakia shqiptare? Do you like raki? No, but I like... Jo, por më pëlqen të shijoj konjakun. Mund ta merrni më mend secilin. Dhe me konjak e bëjmë gëzuar. Gëzuar, shumë gëzuar. Më vjen mirë shumë, ja. Miq, takohemi në orare të Tiranë. Mirupafshim. Gëzuar. Mirupafshim, gëzuar. Ky konjak është shumë i ftohtë për shijen time.